Qytetarët e Tiranës, opozita dhe Alianca për mbrojtjen e teatrit zhvilluan këtë të premte protestën e 33 para Bashkisë Tiranë për të kërkuar largimin e kryebashkiakut Erjon Veliaj, të cilin e akuzojnë si përgjegjës kryesor për aferat korruptive 5D dhe djegësin inekzistent. Ata hodhën sapun në drejtim të bashkisë duke e paralajmëruar Veliajin se do t'i sillin sapun kur të jetë në qeli. Aktori Medi Malka i cilësoj kryeministrin Rama dhe kryebashkiakun Erjon Veliaj si diktator pervers, ndërsa theksoj se ka arthur koha për ndryshim. Nuk ka kohë më për të kruajtur hundët. Ta bëjmë tani dhe t'i tregojmë vendin atij qelbësirës dhe këtij ales këtu. Këshilltarët e opozitës në Këshillin Bashkiak të Tiranës, Dorian Teliti, Ilta Zhulali, Jonathan Pano e Tedi Brushi, akuzuan kryebashkiakun Veliaj se po grabit taksat e qytetarëve, ndërsa akuza hodhën edhe ndaj SPAK-ut se po mbron kriminalët. Ata paralajmëruan se mosbindja civile do të shtrihet në çdo bashki. Sepse këta e kanë mendjen jo të shërbejnë Tiranës dhe Shqipërisë, po të shërbejnë vetes tyre, të shërbejnë oborët tyre, të shërbejnë miqve tyre, të shërbejnë oligarkëve tyre. Veprimi me çdo mjet demokratik mosbindje civile. I ka dhënë 12 milion euro inceneratori që nuk ekziston. Ai sa ekziston inceneratori për Egj Ramën, aq ekziston 700 mijë pensionistë. Ta pastrojnë Tiranën, ta pastrojnë Shqipërinë nga era e korrupsionit, vjedhjes dhe krimit. Përballë shantazhuesve, përballë banditëve, nuk do të qëndrojmë të qetë, por do ta themi të vërtetën tonë deri në fund. Partia Demokratike do ta bëjë të mundur që t'i rikthejë të rinj nga kanë shkuar dhe t'i mbajë ata të rinj që kanë ngelur këtu. Faktet janë firma Erjon Velis që i hapi udhën inceneratorit që nuk ekziston, por që dumani nuk ishe. Faktet janë koncesionet korruptive, PPP-t, sepse qëllimi i tij është të azhësoj opozitën. Qëllimi i tij nuk është të shoh provat e Edi Ramës dhe Erjon Velis. Akuza ndaj Veliajt e qeverisë hodhen edhe avokati Adriana Kalaja dhe koordinatori rajonal i Partisë Demokratike për Tiranën, Klevis Balliu, ndërsa deklaruan se fitoria e Trump në Amerikë do të sjellë ndryshimin edhe në Shqipëri, duke theksuar se ka ardhur koha që qytetarët të rrëzojnë në regjimin mafioz. Po, ndryshimin në Amerikë do sjellin ndryshim këtu. Ata cilët sot komandojnë atë institucion diktatorial që quhet SPAK, si mundet, mor zotri, që 10 miliard euro balluku, kjo zoj nuk merret për asgjë? Si mundet, mor zotri, ky njeri që ka një mal me prova, provat kundër këtij mostre, fillojnë Tiranë, mbarojnë New York? Si mundet ky njeri të vazhdoj drejtoj këtë qytet? Njeri u Ndraghetës, pastrusi i parave të krimit, drogës. Se këto regjim bastardësh, mafiozësh, nuk e rëzon Donald Trumpi. Duhet ta rëzojmë ne, sot kemi të gjithë mundësin, dëshirat dhe forcën për ta bërë realitet rëzimin e kësaj qelbësire që po drejton Shqipërin. Qytetarët paralajmëruan se nuk do të ndalin protestat deri në largimin e kryebashkiakut Veliaj.